Gjatë verës, temperaturat e larta, djersitja dhe ekspozimi në diell mund të ndikojnë në shëndetin e lëkurës. Djersa dhe lagështira krijojnë një mjedis ideal për shfaqjen e infeksioneve mykotike, irritimeve dhe skuqjeve të lëkurës. Problemet më të shpeshta janë myku i lëkurës dhe i këmbëve, pucrat nga djersa, irritimet pas depilimit, alergjit nga dielli dhe djegjet e lëkurës. Edhe pishinat dhe plazhet mund të favorizojnë kontaktin me baktere apo kërpudha nëse nuk tregohet kujdes. Për ta mbrojtur lëkurën, rekomandohet përdorimi i kremit mbrojtës nga dielli, dushi pas notit, tharja mirë e trupit, veshja e rrobave të pambukut dhe shmangja e qëndrimit me rroba të lagura pas një kohe të gjatë. Nëse shfaqen kruarje të forta, skuqje që nuk largohen, plaga apo ndryshime të pazakonta në lëkurë, duhet kërkuar këshilla e një dermatologu. Do flasim tani për organin më të madh në trupin e njeriut, flasim për lëkurën dhe kujdesin që duhet kemi gjatë gjithë sezonit veror, teksa drejtohemi detit apo pishinave. Infeksionet që mund të rrezikojnë syt, veshët apo edhe lëkurën, shenjat e para paralajmëruese, sigurisht edhe kohën kur ne duhet paraqitemi tek specialistët e fushës. Kemi në studio me Jorida Meminin, dermatologe, jemi kesh mirë programit. Jorida, mirë se vjen. Gjithmonë do të kemi. Dhe si një kamban e mirë alarmi paralajmëruese përpara se ne të drejtohemi drejt pishinave në këtë sezon. Çfarë duhet kemi parasysh si këshill e parë, sidomos për ato nënat që shkojnë me të veçdit e tyre? E para gjë që neve gjithmonë mundohemi të sensibilizojmë publikun është kremi diellit. Është i domosdoshëm. Kremi diellit, riaplikimet e shpeshta, sidomos në fëmijët e vegjël. E dyta është respektimi orareve. Të mundohemi të evitojmë pjesën e pikut të diellit, domethënë kur dielli është shumë i fortë. Dhe në këtë rast, sidomos për fëmijët e vegjël dhe të moshuarit. Siç u tha, në pacientët që kanë tendencën të kenë dermatite apo ekzema, duhet të janë shumë të kujdesshëm me shplarjen pasi dalin nga deti, nga pishina, për shkak të përmbajtjes së klorit ose në det nga ujë kripur, sidomos kur dermatitet janë aktive ose janë akoma lëkura është e thatë e irrituar. Të mundohem ose qëndrojnë gjatë me lagështi, me rroba të lagura, sidomos pacientët që janë personat që janë diabetik ose ata që kanë tendencë të bëjnë her pas here myqe, infeksione mykotike. Këto pak a shumë janë ato që neve mundohemi u themi pacientëve në vija të përgjithshme, pa hyrë pastaj në specifika në varësi të gjendjes ose problematikës që secili pacient ka ose pra, të jenë më vigjilent. Jenë më vigjilent për çdo ndryshim që do kenë në lëkurën e tyre. Qartë, Jorida, çfarë u thua nënave me bebet të vogla, përpara se të frekuentojnë plazhin, pishinat, të ekspozojnë në diell, të ekspozojnë lëkurën e bebeve të vogla tek uji me krip, etj. Normalisht, bebet e vogla varet nga mosha. Ne në 6 muajsh ne themi që të ekspozojnë sa më pak të mundur në diell. Mund të shkojnë buzdetit ato orët e para të ditës, por që jo në periudhën e lëkura e foshnjave është shumë sensitive domethënë. Kështu që gjithmonë të evitohet sa më pak pastaj, se i futën pak këmbët në ujë me krip ose pak në pishinë, por gjithmonë do shplahen mbrapa edhe do vazhdojnë me rutinë e tyre me kremat hidratues, me kremrat e diellit e me radhë. Po bebeve mbi 6 muaj. Po, mbi 6 muaj po, kremin e diellit edhe si çdo ashtu, domethënë dalin nga pishina ose nga deti, shplari me ujë të ëmbël edhe lyerje përsëri me kremin, riaplikimi i kremit të diellit. Her pas here, sa herë futen në ujë? Po, se normalisht sa do shplahet kremi diellit, sa do thot waterproof, domethënë që reziston përsëri u mbet një pjesë e efektit të aplikimit. Jorida, çfarë mund të themi për rëndësinë e të patur gjithmonë një peshqir personal me vete? Ka disa biznese në vendin tonë, si në pishinat dhe në plazh, që ofrojnë peshqir për shezlonët. Duhet kemi atë personalin tonin? Apo mund t'i besojmë edhe? E mira është që po, pastaj varet nga ndërgjegja e biznesit, sepse duhet jenë të larë mirë, të sterilizuar, sepse peshqirat mbajnë lagështi, nëse nuk lahen siç duhet, mund të jenë burim infeksione ndryshme virale, bakteriale, parazitare, kështu që patjetër që duhen të jenë sterilizuar. Ndonjëherë marrim të mirëqenë që është bërë sterilizimi i peshqirave dhe ne sigurisht që nuk, sidomos kur i shkojmë për pushime të gjata, nuk marrim peshqirat tanë, por që mbetet risku, në qoftë se nuk bëhet larja siç duhet e peshqirave, sterilizimi me temperaturën e duhur. Mund të transmetohen myshet, që janë gjëra më lehtë, mund të transmetohen
problematika virale, molusqet, veruket, iriqat që i quajmë, që janë potencial i rrezikshëm infeksioni në qoftë se nuk janë sterilizuar siç duhet. E qartë. Jorida i rekomandon njerëzve që të futen në det kur deti ka shumë leshderik, ndoshta në pamje nuk gjanë shumë i pastër, mund të jetë i trazuar, mund të kenë ndikime në lëkurë? Mund të ketë, po mund të jetë edhe deti shumë e pastër dhe ka prani kandilësh, për shembull, ose ka prani të problematika të tjera kontakti që mund të bien. Pra nuk është vetëm te pjesa e pastërtisë. Janë gjëra që mund të bien në kontakt edhe kur deti është i pastër. Po sigurisht që kur nuk është i pastër, absolutisht në momentin që del nga deti duhet patjetër shpëlarje me ujë të. Sepse ekziston një lloj neglizhence që secili prej nesh ka asgjë s'do më gjej, deti është i madh, do mundojmë të lajmë në zonat më të pastra, por në fakt disa gjëra nuk shihen me sy të lirë, por janë aty prezente. Edhe kjo është e vërtetë. Megjithatë, uji, si uji, nuk shërben si burim infeksione se përhapet, më shumë jemi tek sipërfaqet që mbajnë lagështir. Prandaj ne insistojmë më shumë te pjesa pishinave, të ecet gjithmonë me shapka, domethënë mos ketë kontakt me sipërfaqen ku ecin të tjerë, për shembull zbathur, që mund të shërbejë pastaj si burim infeksioni. Ose në vendet ku ulemi, gjithmonë afër pishinave ose në rër, gjithmonë me një peshqir të pastër. Domethënë mos kesh kontakt drejt për drejt me ato që mund të jetë shkelur ose mund të jetë po më shumë te sipërfaqja se as uji. Tani, tek pjesa e detit është edhe ajo që duke qenë në i madh edhe rreziku bie pak, si do që t'jetë, edhe nëse se sa do i papastër. Te pishinat po pastaj, është sipërfaqja më e vogël, normalisht duhet pasur pak më shumë kujdes tek ajo pjesë. Duhet niveli i klorit e çdo gjë tjetër brenda normave. Nga ana tjetër klori irriton një lëkurë, edhe domethënë këtë mundojmë shikojmë pastërtinë, nga ana tjetër klori përsëri irriton. Më kupton, kështu që janë ca gjëra që E drejt, Jorida, cilat janë rreziqet që ne kemi nga një pishinë e cila nuk ka mirëmbajtjen e duhur? Flas për nivelin e klorit, edhe kujdesin që duhet jetë. Për nivelin e klorit, siç thash, kur aty ka sasi të lartë klori, ndikon te dermatitet, te personat që kanë lëkurë të thatë, i irriton më shumë. Në momentin që ajo mund të jetë një pishinë e papastër dhe është sipërfaqe e vogël dhe ka fëmijë që mund të kenë infeksione të ndryshme virale ose bakteriale, po mund të shërbejë edhe si port ose si vektori, themi neve, infeksione dhe për të tjerët. Për shembull, janë shumë të shpeshta në këtë periudhë infeksionet bakteriale te fëmijët e vegjël, limfetigot për shembull. Janë shumë të shpeshta, edhe në dete, edhe në pishina. Dhe janë dhe shumë gjitse. Kështu që, sidomos kur shohim edhe persona që kanë element në lëkurë, duhet pasur edhe një çik më shumë kujdes. Ka sëmundje që nuk janë gjitse, sepse shoh ndonjëherë që njerëz që sikletosen kur kanë, duke qenë vetë dermatologe dhe i shoh patologjitë që kanë njerëzve, për shembull janë me psoriazis. Psoriazis nuk është ngjitse, as ekzema nuk është ngjitse, mund të kenë pllaka ekzeme ose psoriazis. Dhe njerëzit sikletosen se kujtohen se duke hyrë në të njëjtin ambient me personin në fjalë do ngjitet, por që jo gjithmonë. Kurse impetigot prandaj duhet në çdo moment që neve kemi element të rinj që nuk i ka pasur fëmia më përpara, patjetër që duhet folur me mjekun që ti e para të mbrosh fëmijën tënde nga një infeksion akoma më i rëndë dhe e dyta të mbrosh fëmijët e tjerë ose njerëzve të tjerë, domethënë. Kështu që patjetër për çdo element të ri që del duhet ekzaminim dermatologjik. Kurse për elementet ekzistuese, siç thash, psoriazis, ekzema që pacienti e di historinë e vet, nuk ka problematik përveç rasteve që duhet të shplahet me ujë të ëmbël, të aplikojë kremat hidratues, sepse dhe dielli e than shumë lëkurë më shumë se ç'është një lëkurë e thatë me ekzem. Kështu që duhen pastaj këshilla që praktikisht pacientët që vuajnë nga ekzema dhe psoriazis i dinë ndërkohë sepse është një sëmundje kronike, kështu që me cilën janë mësuar edhe të kujdesen. Jorida, ekziston një mendësi e personave të cilët kanë një lëkurë me tendencë akneike apo një problem tjetër me lëkurën, një irritim i mundshëm, që uji i detit do i përthaj dhe do u bëj mirë. Sa vërtet është kjo? Në një farë mënyrë është ka dhe atë vërtetësinë e vet, sepse uji i detit është uji me krip, pra në një farë mënyrë është antiseptik i themi neve, që përmirëson dhe në përgjithësi pacientët me akne përmirësohen nga uji me krip, po përkeqësohen gjatë periudhës së plazhit sepse ndikojnë dhe gjëra të tjera, ndikon dielli, kremi i diellit për shembull, që ndonjëherë nuk është i duri për lëkurën e tyre, duke aplikuar shpesh e ndyros më shumë lëkurën. Vetë dielli duket sikur e than lëkurën, por nga ana tjetër bëhen mekanizmat e kundërt, pra mund të shtojë akne edhe pak më shumë. Si krem, domethënë si det, si ujë me krip, presupozohet që i përmirëson, i përthan, është e vërtetë. Po janë dhe ca gjëra të tjera pastaj që me çka parë në periudhën e beharit, verës, acarohen aknet më shumë. Personalisht, pacientët që i ndjek prekosh me akne kanë shpërthime tani në periudhën e verës, për të arsyet që neve tham. Kurse si ujë me krip, presupozohet që bën mirë. Qartë, mirë.
Kujdesi që duhet kemi me larjen me njëherë pasi ne frekuentojmë pishinën dhe plazhin, të gjejmë dushin më të afërt. Sa shpesh gjatë ditës duhet të ndodhë kjo? Se ndonjëherë e neglizhojnë qytetarët. Në qoftë se ne kemi një lëkurë normale, deti është i pastër, kështu dhe mundet ta kalosh. Ta shmangim si etapë. Po në rast se kemi një problem? Në rast se kemi një problematik, për shembull lëkurë me ekzem, me dermatit, një lëkurë të thatë, me problematika të ndryshme, duhet patjetër shplarje sepse dhe vetë gripa mund ta irritojë më shumë dhe sa herë dalim nga deti? Po, sa herë dalim, po. E mira është të shplahet sa herë dilet nga deti. E njëjta gjë vlen edhe për fëmijë, le për pishinat patjetër, sidomos për pishinat. Sidomos për pishinat. Mirë, çfarë mund themi për rutinën e kujdesit të lëkurës së fytyrës? Besoj, atje jashtë ka shumë njerëz të cilët ka një rutinë të mirë strukturuar. E nisin në një larës, pastaj kanë lloje të ndryshme të acideve, etj, serumra, etj. Cilin nga acidet mendon dhe sugjeron ta shmangim gjatë kësaj periudhe? I referojmë këtu acidit salicilik etj. E para, në periudhën e verës ne kalojmë gjithmonë në kremra pak më të hollë, më të butë, do më thënë jo aq të fortë, të trashë që mund të jenë në periudhën e dimrit, do më thënë flasë për lëkurat që kanë, jo vetëm për akne, dhe lëkurat që kanë nevojë për hidratim, ne kalojmë gjithmonë në hidratues më fluid, më të lehtë, sepse vetë vera, djersinë e merat. Kurse për pjesën e akneve, për acidet, e mira është që të shmangen acidet e forta, po, saliciliku, edhe acidet e tjera, glikoliku e merat, të përdoren acide pak më të buta në qoftë se duhet patjetër përdorur. Në të kundërt, mjafton një vitaminë C me mbrojtje në mëngjes dhe darkave, po me gjithmonë me mbrojtje rigoroze gjatë ditës. Sepse acidet japin irritim në një lëkurë, sidomos në një lëkurë që nuk është shumë e mësuar me acidet. Dhe çdo irritim, çdo skuqje mund të na kthehet në hiperpigmentim pastaj, në njollat që i themi neve. Kështu që mundohemi të shmangim çdo gjë që irriton lëkurën në këtë periudhë, sepse dielli pastaj bën pjesën tjetër. Sigurisht. Jorida, për vajzat që janë të fiksuara me nxirje në verë dhe që aplikojnë në lëkurën e tyre jo krem dielli mbrojtës, por 2 deri në 3 kremra të ndryshëm nxirës. Çfarë po i bëjnë lëkurës së tyre? Përshpejton nxirjen apo tani nuk është muhabeti përshpejton nxirjen sepse ajo do nxjihet lëkura. Në momentin që ti nuk mbrohesh, sigurisht që do kemi skuqje dhe nxirje në bazë të fototipit të personit. Ideja është që duhet mbrojtur. Muhabeti është mund të përdorin kremra nxirës, por nuk janë duke mbrojtur lëkurën në këtë mënyrë. Kështu që do nxjihen më shpejt, por do dëmtojnë lëkurën e tyre më shpejt. Dëmtohet lëkura më shpejt. Po unë nxji po. Po unë nxji po. Ne dermatologët themi që nuk duhet kemi nxirje fare. Domethënë nuk duhet kemi nxirje fare. Normalisht jo. Dhe duhet të bëjmë mekanizëm mbrojtës si lëkurës. Ti nuk del në diell në verë. Unë jam pagerët vetë, apo të tipi herës që gjithë dua edhe duke aplikuar mua përsëri më merë dielli. Mirë, doku se ti ke luksin dhe fatin dhe faktorin genetik që ka ndikuar, po për ne të tjerë që jemi transparent, translucent. Dermatologët i duan transparent njerëzit, kështu që nuk transparent duhen. Kabinat solare jo, po dhe këto vetë nxirësit sepse presupozohet që ti nuk mbrohesh. Në momentin që nuk mbrohesh, risku vetë aty pas. Pra në mënyrë kategorike ju vijoni jeni kundër edhe solarit. Po. Ne jemi vetëm për kremrat e diellit. Qartë. Rrim të bardhë edhe këtë verë. E të mërshme. Po s'na duan njerëzit të bardhë, na duan... Po ti do jetë vetën tënde. Oke. Që qënë se ka njerëzit e tërë. E qartë, se kjo është shumë e rëndësishme. Do një merak në sugjerim që ke për gjithë ata që përëndikin këto momente, që të kemë parasysh në qoftë se akoma nuk janë për pushimet e verës. Okej, në gjërat të vogla, në një djegje vogël, skuqje, irritime, puçra të vogla mund të konsultohen me farmacistët, me mjekët familjes ose me dikë që mund të marrin gjëra me përshkrim pa përshkrim mjeku specialist. Në momentin që këto gjëra fillojnë edhe bëhen dukshëm pak më serioze, duhet patjetër folur me mjekun dermatolog. Ka infeksione që nuk kalojnë me mjekime vetëm lokale ose duhet patjetër të folet me mjekun dermatolog, domethënë. Sidomos për fëmijët e vegjël. Ka shumë infeksione që nuk ikin pa marrë mjekimin e duhur dhe ka burim infeksione dhe për tjerë. Do më lejosh të pyes dhe për një produkt i cili na promovohet shumë. After Sunny i famshëm, pra ai produkti pas diellit, pas djegjes, pas skuqjes. Ka funksion? Dikon për mirë? Po, dikon, patjetër duhet. Është si kremrat hidratues. Ndonjëherë dhe për komercialitet neve i themi After Sun, kremra hidratues.
ose kremrat me aloe vera, me oksid zinku. Pra mjafton që ti ta hidratosh lëkurën pasi ekspozohesh në diell, dhe mos kur ke eritematoze të kuqe njerë janë fantastike. Kremrat me oksid zinku, kremrat me aloe vera janë shumë të mirë. Janë të rekomandueshëm, sidomos pas djegjes. Në momentin që digjesh të nesërmen, absolutisht mos u ekspozo në diell. Të paktën bëj një ditë pushim që trupi ta marrë një çik veten, dhe me këto kremrat me aplikimin e shpesh të këtyre lloj kremrave qetësohesh dhe pastaj mund të vazhdosh përsëri ekspozimin. Po asnjëherë në momentin që ti e kupton që mund të jem djegur si sot për shprap ekspozim nesër. Duhet patjetër të mbrohesh. Jorida, jemi shumë të qartë që edhe këtë sezon ne do të jemi të bardhë si në verën e kaluar. Faleminderit edhe një herë tjetër që na këshillojnë të bëjmë më të mirën për veten tonë. Kënaqësi gjithmonë. Gjithmonë e mirëpritur. Dhe në qoftë se jeni i djegur, konsultoni me një dermatologe apo dermatolog dhe mos shkoni menjëherë tek kosi dhe stravec. Si dy metoda popullore të trashëguara ndër vite. Publikut i themi me këto informacione mbyllim të segmentin me zritës dhe ne do rikthehemi vetëm pas pak, pas edicionit informativ të lajmeve. Qëndroni me ne.